Fatura ardhshme energjisë elektrike do të përmbajë një surprizë të hidhur për shumë familje, individ, institucione apo biznese. Qes shpërndarje në administrimin e të njëjtit administrator shtetror që ishte para se të privatizohej Sahid Dollapi, ka gjetur një metodë të re për të vjel më tej para të haruara nga klientët duke gërmuar në për arkiva. Burime nga kompania Qes than për shqiptarja.com se klientët nuk duhet habiten kur të vi fatura në të cilën do të deklarohen debitor për shuma që më parë nuk figuronin në zërin debi. Duke nisur nga janari viti 2007, kompania ka hyrë në arkivat e saj për të gjetur kamata, pikrisht për vonesa në pagesën e faturave dhe duke qenë se fjala është për 6 vite, mund të përbëjnë edhe një detyrim marramendës. Në shumë raste, bankat e nivelit të dytë më parë pranonin fatura që kishte kaluar afati rregullt i pagesës, por pa faturuar kamatat. Janë pikërisht këto raste pas të cilave Dollapi dhe grupi i tij menaxherëve të rinj të Qezit janë fokusuar për të rikuperuar humbjet prej rreth 260 milion euro. Kjo mas tingëllon absurde pasi për shumë vite klientët e Qezit mund të kenë marrë një faturë të pastër, pra pa debi dhe papritur shpallën debitor dhe jo me shifrat vogla. Shqiptarja.com shkrua në numrin e sotëm se kjo mund të krijojë një situatë me përmasa serioze pakënaqësie, e cila mund të menaxhohet nga qeveria në formën e një amnistie, e cila të lehtësojë qytetarët në prag të zgjedhjeve parlamentare ose do të përdoret për të goditur në mënyrë selektive klientë të caktuar.